Në ditën e 40 vjetorit të martesës së tyre, Agron Laka i ka kështuar një dedikim prekës bashkëshortes së tij të ndjerë Kostandinës. Aktori kujton bashkëshortes së ndjerë, të cilën e deshi aq shumë, se sot do të festonin bashkë për vjetorin e martesës, e tashmë ajo duhet të festoj me ëngjëjt. Sot do festonim 40 vjetorin e martesës, Kostandina ime. Sakrifikuam, vuajtëm, fituam, por ti, si marathonomaku, pas lajmit të fitores, ike. Festo me ëngjit zemër, shkruan Agron Laka në Insta Story. Kan kaluar 2 muaj nga ndarja para kohe nga jeta e bashkëshorte sa aktorit Agron Lakaj, pas betejës me një sëmundje të rëndë. Edhe më herët, aktori ka përlotur të gjithë, teksa i dedikoi fjalë shpirtit shoqes së ndjerë.